jashtë Kosovës dhe do t'ju shohim së shpejti ndoshta në ndonjë përvjetor të Kosovës me një performancë këtu? Po nga se unë jëmë për Mitrovicë, ne e dim si është gjendja e Mitrovicës, po unë ba qefi shumë që më në fund të më thonë edhe dhe më thonë është shtri sovranitetin derin verit Kosovës atje në kufi me ata kojshi që i kemi neve. Dhe unë jam shumë optimist që ditë e mira janë duke arë për shqiptarët në Kosovë edhe në krejtë Balkan dhe si i tilë që jam nga Mitrovica, kërë pata shkuat kongën e Mitrovicës, vargu i fundi thot me Shqiponia dhe Sokolla, Mitrovicë është gjithë Kosova. Mirë po, pavone e kam shtu edhe një varg tjetër i cili thot plot me vlezër e plot me bia, Mitrovicë është gjithë Shqipria. Në me thonë, Mitrovica nuk është vetëm e Kosovës, po është e gjithë Shqiptarve. Dhe si qyteti tjilë që është shumë, do me thonë, si në aspektin historik, patriotik, kulturore edhe ekonomik, na jemi të detyruar si çdo Shqiptar të japë kontributin e tinaj maksimal për mbrojtjen e integritetit dhe sovranitetit jo vetëm të Mitrovicës, po të mbarë Kosovës. Nësa saj përket pyetjes suaj, kur të vim Kosovë, neve kemi qef, na vim edhe nesën që se naftoni, në ka problem. Aqë pa tepër në emisionin të uaj, që të patrëm të premtu, mirë po jelon kohës, besoj që se shpeti do këthejmë edhe në Kosovë, ndoshta me një recital të mëritës, të pregaditur enkas vetëm për Kosovë dhe isha nga për realizohet, pëse jo? Ua, sa lajmi mirë, uroj që të realizohet dhe të realizohet sa më shpejt. Por rejat, ju pës pak për rejen, është duke vazhduar studimet, në qëfar faze është ajo? Reja është...